Më datë 8 u zhvillua në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, Asambleja Partisë Lëvizja e Re për Degën Durrës. Historiku kësaj partie është i ndërtuar mbi Lëvizjen për Demokraci dhe Etik, kurse si parti e re elektorale është vetëm prej një viti. Jani Nano, sekretar organizativ i Partisë për Degën Durrës, ndau me ne detajet mbi asamblen që u zhvillua ditën e djeshme duke nënvizuar moton dhe fokusin e kësaj partie. Ne lam takimin në datën 8, realisht në fillim ishte pothuajse rastësore, edhe pse ne na ndjek numri 8, edhe në votim e kishim numrin 8, por realisht sepse kjo është ajo që ne konsiderojmë dhe simbolikisht emi dita e rinisë ose dita e demokracisë. A kemi demokraci? Si ka mundësi që në vitin 2021 akoma njerëzit kanë frikë të shprehin hapur mendimin e tyre? Kanë frikë të mbështesin një ide? Kanë frikë nga jeta. Pra, stop me frikën, nëse duam më të mirën, nuk kemi pse largohemi nga Shqipëria, mjafton të jemi të qartë, të jemi qytetarë. Nëse fillojmë edhe veprojmë edhe jetojmë me parim edhe me regula qytetarie, atëherë ardhmja mund të jetë e mirë. Në fokus është ndërtimi i një, po themi, shoqërie brenda partisë, fillimisht i një shoqërie të shëndosh, që shkon me parime dhe me ide për para, si moto, ne kemi prindërimin. Pra të bëjmë një politikë ku ne prindërojmë, ne ndërtojmë të ardhme për fëmijët tanë. Ne mendojmë dhe edukojmë brezat për një politikë të shëndosh. Nano përcolli edhe mesazhin e tij ndaj të gjithë qytetarëve që mund t'i besojnë frymës së re politike që përçon kjo parti. Mesazhi im jo vetëm për ata që besojnë, pasi ata që besojnë tashmë na njohin, por për gjithë qytetarët është mendoni dhe veproni. Lëvizja e Re ka ardhur si një sfidë idealiste politike, si një parti e djathtë opozitare, pro-perëndimore dhe pro-jetës.